Pas këtij momenti, Gerti Sheu do të neutralizohej nga simpatizantët e Partisë Demokratike që ishin mes turmës duke ju drejtuar protestës. Ky incident ndodhi në një ditë kur në Tiranë po mbahej samiti Bashkimit Evropian Ballkanit Perëndimor, ndërsa vet Berisha, pasi u sulmua, akuzoi kryeministrin Rama se qëndronte pas dhunës. Për plot 5 muaj prokuroria dhe policia kryen hetime, por në fund mjekësia ligjore konkludoi se Gerti Sheu ishte i papërgjegjshëm para ligjit. Kjo pasi ai vuan nga problemet të shëndetit mendor dhe do duhet të kurohej në një spital. Për tre seanca me radhë, drejtësia shqiptare dhe gjykata e Tiranës kërkuan që i pranishëm të ishte edhe ish kryeministri Berisha në cilësinë e personit të dëmtuar. Publikisht Berisha tha se e fal të Sheun, ndërsa mesditën e 20 korrikut dhoma penale vendosi ta pushojë akuzën ndaj Sheut. Është ky vendimi i siguruar nga Fact Check, ku me kërkesë të prokurorisë është vendosur pushimi çështjesh ndaj Sheut dhe mjekim e shtim në spital për të rion. Mamaja e Gerti Sheut, e cila ka qenë e pranishme në këtë seancë, ka deklaruar se kërkon që djalin t'ia vendosin në një burg afër për të pasur mundësi fizike të takojë, pasi edhe ajo aktualisht vuan nga një sëmundje e rëndë dhe po kurohet.